Guys, ndodhem tek Antonella Berisha. Unë mund të them me plot gojë se është one and only, sidomos kur ka nga ato gocat që njëri kërkojnë këtë, pastaj kërkojnë atë, pastaj dua këtë kostumin, pastaj nuk e dua këtë kostumin, po dua këtë ngjyrë, nuk e dua këtë ngjyrën. Dhe ajo më duket jam unë. Ndërkohë mua më ka bërë dy kostume Antonella, më ka marrë një kostum baby blue, lino, edhe një kostum tjetër ka marrë beige, që do i marrë në këtë moment. So, i kam këtu tek pakoja ime ku e kam. Guys, kemi ardhur këtu tek Medex. Pasi kemi trajtimin e radhës të skalpit, si do të kemi pritur. Fillojmë tek kjo tjera jonë. Ulala! Dhe ne jemi gati për të bërë skalpin. Go. Radhës të skalpit, si do të kemi pritur. Fillojmë tek kjo tjera jonë. Ulala! Dhe ne jemi gati për të bërë skalpin.